Nga Abdullah ibn Amri, Zoti qoftë i kënaqur me të dy, transmetohet se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë: "As-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani yawman lil-'abdi yawm al-qiyamah." Agjërimi dhe Kur'ani do të ndërmjetësojnë për njeriu në ditën e gjykimit, pra ditën që do të dalë para Allahut xhaleshanu. Ditën që njerëzit dalin para Zotit, që ne kemi nga kushtet e besimit tonë, ata që nuk kanë vepra të mira, dhe ata cilët nuk kanë pas besim, ata që nuk e kanë besu Allahu xhaleshanu dhe s'kan punu për atë ditë, do të thonë fema lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Nuk ka dikush që të bëjë ndërmjetësim për ne. Ose thot Allahu xhaleshanu përsëri për të tilla grupe, pra që nuk kanë qenë besimtar, fema tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Nuk do t'i bëj dobi atyre ndërmjetësimi ndërmjetësuesve. Pra vëllezërit e mi dhe motra muslimane, në ditën e gjykimit, përveç llogarisë që do të ketë njeriu përpara Allahut xhaleshanu për veprat e mira, të cilat do t'i shifen me detaje, dhe veprat e qija Zoti na ruajt, për cilat nuk është penduar dhe nuk i ka kërkuar falje Allahut xhaleshanu dhe kanë mbetur të regjistruara në libër. Gjithashtu do të ketë edhe një fazë tjetër ku do të hynë në lojë, si me thonë, edhe ku do të futen në funksion ndërmjetësuesit e mirë.